Vetëm me një palë zgjedhje. Me një palë zgjedhje me kushtet i fitosh ti? Jo, absolutisht. Po si? I fitoi cilido. Po po i fitoi cilido ti s'i pranon apo? Jo, s'pran, ajo, oh. shiko. Zoti Berisha ti. Ajo se kush nuk i pranon zgjedhjet dhe kush ja ka mbath 2 2 orë para mbylljes kutive të votimit, e din të gjithë shqiptarët. Nuk di që kam qenë burg çka. Shok deklaronte se ka e, na ka udhëzimin nga direkt nga Tepelena. Ora të kisha qenë jashtë, unë s'kisha rraf njeri deri në 96-ën. A ka mundësi tani u kthyt prapë këtu më. Të ja, po, e kam bë burgun, ti ku isha ti? I rraf dhe ti, a rraf? Aty isha. Po shyqyr që s'ndodhi më rrafje dhe burgosje në Shqipëri. Megjithatë, Amin. Ku i dihet dalim një herë gjallë që këtej. E mirë. Në fakt, çfarë teatër do bëjmë këtu ne? Në fakt, ore, pickon çik mua, jam gjallë, kam dalë nga burgu unë. Ore, kap në gazetarë. Po pickoj unë ke zonë. Shko, se i ka plakët të gjalla ti, Blendi. Po ka mundësi tani të mos merrem me këtë. Ore, klani s'ekzistonte në kohën e Saliut, o Blendi. Është mbi bazën e ligjit. Mbi bazën e ligjit miratuar nga unë. A ka mundësi? Po them pse ke miratuar ligjin, o shoku Sali, pse ke shkel ligjet po them.